Jam sigur që e kuptoni të gjithë që për këtë nuk kam asnjë lloj përgjigje. KQZ mund t'ju thot me siguri se kush ka qenë kryetari i Partisë Demokratike në zgjedhjet e prishme të këtij viti, të marsit dhe në 2021-shin, se si do të jetë situata me regjistrimin e çdo subjekti zgjedhor, do ta themi në momentin kur do të paraqitet kërkesa. Në momentin që do ta kem dokumentacionin për katës, për kërkesën që lidhet për regjistrim, do ta keni edhe përgjigjen për këtë. E di që është me shumë interes kjo gjë, po realisht nuk kam më shumë se kaq se çfarë të them. Mund ta bëni formën në pyetje në forma nga më të ndryshme, do të merrni të njëjtën përgjigje dhe jo sepse hezitoj për një arsye subjektive për ta dhënë përgjigjen, por objektivisht nuk mund të jap një përgjigje sepse është pjesë e një procesi shqyrtues dhe do të ishte qoftë nga pikpamja jo etike, jo shumë korrekte që vendimin të ta prezantoja pa e marrë atë si vendim. Në momentin që kjo çështje do të jetë për të diskutuar, do të ekzistojë gjithë transparenca në lidhje me arsyetimin pra të vendim që do të marrim. Por është nuk është fare momenti, domethënë realisht për këtë çështje. Pastaj gjithsecili për ne ka një opinion të vetin ndërtuar nga ajo çfarë shikon në përditshmërinë e vet, po.